Qeveria aktuale ka dështuar ministrin e Drejtësisë, ose zëvendës ministrin e Drejtësisë, e kanë udhëhequr me këtë ministri për 5 vite me radhë, tregon që ata nuk guxojnë me u ballafaqu me dështimet e tyre. Faleminderit Jeta. Atëherë Lidhja Demokratike e Kosovës e ka shtyllë kryesore të programit të saj pjesën e drejtësisë. Është me rëndësi me theksu fillimisht që qeveria aktuale ka dështuar në reformat në sistemin e drejtësisë dhe vetë fakti që sot nuk e kemi ministrin e Drejtësisë, ose zëvendës ministrin e Drejtësisë, e kanë udhëhequr me këtë ministri për 5 vite me radhë, tregon që ata nuk guxojnë me u ballafaqu me dështimet e tyre në sistemin e drejtësisë. LDK-ja e ka ndërtuar një program në disa shtylla që përfshin ngritjen profesionale të gjyqtarëve dhe prokurorëve, rritjen e numrit të bashkëpunëtorëve profesional, pjesën e digjitalizimit e cila është shumë e rëndësishme në kohën në të cilët funksionon sistemi ynë i drejtësisë, ndërsa pjesë e rëndësishme është edhe lufta kundër korrupsionit, dhe në kuadër të kësaj luftës kundër korrupsionit ne kemi planifikuar që të themelojmë qendrën shtetërore të hetimit, e cila do të jetë, do të thotë një pjesë e profesionalizuar e policisë së Kosovës që do të veprojë drejtpërdrejt nën drejtimin e Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës, sepse mendojmë që Prokuroria Speciale nuk ka arritur që të luftojë krimin e organizuar dhe korrupsionin e nivelit të lartë për shkak se i ka munguar një mekanizëm i policisë i cili i përgjigjet drejtpërdrejt këtij institucioni. Edhe herë po theksoj që kjo qeveri ka dështu në sistemin e drejtësisë dhe mendoj që na ka kthyer mbrapa në shumë procese duke përfshirë edhe procesin e vetingut, sepse siç jeni në dijeni, tentimi i kësaj qeverie për ta kapur sistemin e drejtësisë përmes Këshillit Prokurorial dhe Këshillit Gjyqësor të Kosovës na ka sjellë në pikën kur Komisioni i Venecias ka përcaktuar që tash Kosova mund të bëjë vetëm veting të pjesshëm në sistemin e drejtësisë.